Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ja ku jemi takuar përsëri në minutat e emisionit tonë të përjavshëm Meridianën 18. I ftuari mbrëmjes së sotme është një matematician dhe njohës mjaft i mirë i astronomisë ndër më të mirët në Shqipëri, autor i mbi 15 teksteve mbi matematikën, njëkohësisht një kontribues i jashtëzakonshëm i arsimit shqiptar. Pasi për më shumë se gjysmë shekulli ai ka mësuar nxënësit me një pasion të rrallë, sigurisht për matematikën, apo jo zoti Islam. Është zoti Islam Alikaj që të gjithë e njohin. Faleminderit për ftesën. Dhe më bëre qefin. Jo, është një realitet dhe realiteti është i pamohshëm. Po, po. Unë kam dëshirë që sonde të flas kryesisht për matematikën, për astronominë dhe në fund pak për politikën. Ashtu si duhet të flasi një matematikan. Dhe dëshira ime është që të rritë e soqen që mua më dëgjojnë, prindërit e tyre, të shikojnë se si mund të zhvillohet një njeri, se si mund të mësoj ai gjithjetën, se si mund të arri që të bëhet një person që në fushën e ti ka çfarë të thoj, pikrisht në fushën e matematikës. Unë dëshoj të ta filloj pikrisht me vitin 1958, kur mbaroj maturën dhe shkoja të studioj në Universitetin e Tiranës dega matematikë. Përse shkova për matematikë? Në vitin e parë në gjimnaz kam pas profesor Medim Ilaçin. Ai ishte një person shumë kërkus, serioz dhe ai na gjallëroi dëshirën për të mësuar matematikën. Në vitet 2-3 patëm profesor Tahir Kokalarin nga Gjirokastra. Ai ishte një natyrë tjetër, shumë serioz dhe ai, por në mësim kishte edhe një humor shumë të këndshëm dhe kurrë nuk ofendonte nxënësit. Ai vlerësonte dhe kishte parimin që njeriu e di matematikën ashtu siç ai e kupton. Pastaj që më dha një zhvillim ishte profesor Petri Delia, mësus i popullit, në të cilin unë gjithë jetën kam pasur atë model. Dhe kam nderuar dhe respektuar, ka qenë një person, bires më thejmë personalitet në matematik, sa i dikur ka qenë dhe profesor në shkencët e natyrës, por pastaj edhe në Durrës, dhe ma vonë këthyë për fizik ku botoi librat për gjimnazit në disa vite me radhë. Në universitet, kishin pedagog të mrekullueshëm. Shumica atyre kishin kryer shkollën perëndimore, si që profesor Qazim Turdiu, si që Fundo, por kishte edhe profesor të matematikës që kishin marru dhe në Rusi, si që profesor i madh, profesor Petraj Pilika. Pastaj vin profesorët që unë mund t'i quaj virtuos, marruar këtu, profesor Agim Karçanaj, profesor Aleko Minga, e të tjerë. Këto janë profesorët që ne na formuan brezin tim. Mbas këtyre, pati profesorët e tjerë, shumë të nderuar, Michel Fundo, e të tjerë, Mina Naqo, Agim Bardulla, edhe këto të gjithë profesor, matematikan, njerës vetë me punë. Dhe që njeriun e doni, e ndimoni dhe respektonin. Si ide, kur marron universitetin, i madh më tha, e more diplomën, po, tashti ti e burë, do punosh më traktuar në gjimnazën e Krujës, në vitin 1962, para 53 vjetëve. Dhe unë nuk kam se këshilloj më ty, ti vazhdo dhe puno ndiqë shemujt më të mirë, gjithë jetën studio, sepse ka mëruar universitetin. Pra, je ndryshe nga të tjerët. Dhe, pikrish këtë, ndoqa unë, si këshil të ti, ndoqa kështë edhe vetë mrenda unë nga jo që ma këshin futur në gjimnaz dhe në universitet pedagog të mi, dashurin për matematikën. Por, mos harroni një gjë, matematika nuk mësot, nuk dhurohet, nuk mësohet në klub, matematika mësohet duke hapur librat. Dhe bibliotekën time
kryesisht përpara kishim vetëm librat rus, por e kishim të gjitha, të nivelit universitar dhe mbi universitar dhe doktoraturës. Qëllimi im, që kur isha gjimnaz Krujës, ishte të studioj dhe vetëm të studioj. Dhe krahas matematikës të ngjaj pak Timeti, i cili ishte poliglot. Dhe i vetëmi që në Shqipëri ka qenë përkthyes në dy luftra botërore. Në të parën ka qenë përkthyes në komandën përgjithshme të austriakëve në Shijak dhe në dytën përkthyes në komandën e gjermanëve në Kosovë. Në dy këto raste ka qenë përkthyes i zakonshëm me rrogë. Dhe krahas matematikës unë studiova dhe gjuhët e huaja. Dhe ta dëgjojnë të rritë, tre vjetë mora me thellim e gjuhës ruse. Pastaj, gjuhën italiane. Gjuhën gjermane e kisha amanet nga i matë. Dhe gjuhën gjermane e kam mësuar autodidakt, si i thonë gjermanisht, selbst unterricht. Autodidakt. Gjuhën franceze e kam mësuar për tre vjetë. Dhe me i pasion të jashtëzakonshëm. Dhe kam pasur Dovanën, profesoresh Matilda Dovana, e madhja, ajo në ajte gjuhën frange, kuptohet jashtë mësimit, mas diteve. Dhe kam të shqit të them për të rritë që gjithdo mësim, gjithdo leksion, pas e të shkruja, e lezojt 30 herë, pas ta e shkruja, edhe duhet të them gjuhën frangjishte. Konjë a vetu dje, la lonë franse, chaque leçon, j'ai lu 30 fois et puis j'avais écrit. Profesor, por matematika si shkencë të merr një kohë shumë të madhe, të jashtëzakonshme. Si e gjetë të kohën për të mësuar dhe përvetësuar mjaft mirë 6 gjuhë huaja, pasi zakonisht prirjet janë o tek shkencat humane o tek shkencat eksakte. Njeriu ka kohë për shumë gjëra. Njeriu së pari do të ndoj familjen, të ndoj shoqërinë, të ndihmoj të varfrit. Këto janë tre cilësi do të ketë njeriu. Patjetër jeta dhjetar. Me që ashtu rasti, kur kam qenë në 92-shin në Itali, më ofruan vend në Universitetin e Romës për profesor matematike. Dhe nuk pranova dhe ju thash shkurt, jam patriot dhe shkojmë vendin tim dhe erdha dhe ja ku jam. Dhe nuk kam penduar fare. Dhe kohë, si shtë thash, ka njeriu sa të duash, pse koha ndahet në gjumë, në punë dhe kohë të lirë. Nga në astronomike janë vetëm 24 orë, por qëllësi është për t'i menaxhuar ato, apo jo? Pikrisht, njeriu zotë ngutet, njeriu vejë në qëllim, për shembul, do të thoj që do të thellohem një gjuhë, por si të thellohem, me çfarë literature? Në atë kohë kishim literaturë vetëm matematikën. Atë e dëtërova të bëhen antari regull i bibliotekës kombëtare në Tiranë. Dhe shkonim atëherë me tren dhe isha i regull dhe gjeja literaturat ty, sidomos astronomike. Për shembull, dialog mbi dy sistemet të botëve, Koperniku dhe Aristoteli, originale kam lexuar duke marrë bibliotekën kombëtare. Dhe e kujtoj shumë mirë nxënësit e gjimnazit në Infrashin Durrës, cilët i kam dhënë astronomi, se si ato, kërë i shpjegoj astronomin, i merja nga klasa në një figurative, i qoja në hapsirat kozmike, i trajtoja aty, dhe kërë vinte fundi i 20 minutësit, praf ato ishin të urën në tavolin dhe zgjoshin edhe bënë i pushimin e vogël. Kjo është, do më thënë, du të rosh me atë punë, me zanat që ke, zanat im është matematika, dhe çdo minutë, çdo kohë du të rosh matematikën. Shumë vetë thonë që matematika është e vështirë. Unë do të thosha, po Kovaçi nuk është zanat e vështirë, po boksieri nuk është vështirë, por është e vështirë për atë që nuk ka zanat. Kurse matematikeni në qovë se punon gjithmonë në mënyrë racionale, a i kuptohet që ka dëshirë dhe përvetëson dhe shi aftë. Turdiu i madhë, profesor jonë, në mësonte që me fëmijët sillur një mirë, fëmijëvet mësojni që kur të keni problem për zgjidhur, të thonë, ky problem është ja i që nga ka shpjeguar profesori dhe ata ulet e zgjidhin. Dhe në thoshte,
ai nxënës që zgjidh ndryshe nga që ke shpjeguar ti mësimin, ai është talent. Dhe më shiko ke provimi që ka zgjidhur 2-3 gabim, po shiko qoftë ai ka zgjidhur vetëm një numër original dhe 10. Dhe kështu këto këshilla na kanë prirë. Pas matematika ofron shumë mënyra zgjidhje apo jo? Shumë mënyra zgjidhje. Dhe çdo gjë vjen akumulimi, akumulimi dhe pastaj vjen ajo që vjen momenti do shkruash. Por nuk shkruhet me urdhër, asnjëherë nuk shkruhet me urdhër. Dhe shkrimtarët dhe poetët shkruajnë atëherë kur vjen frymëzimi. Dhe erdhi momenti në vitin 1969, pra më 7 vjetë që mori universitetin, doli revista Shkenca dhe Jeta. Aty botuan figurat më të shquar të asaj kohe, sa ishte revista më serioze, edhe botova për të parë si përfitojnë prerjet optimale. Prerjet të parë kanë botuar në Shqipëri. Përpara më nuk ishte botuar njerëj si përfitojnë prerjet optimale. Ato zbatuan kjo uzina mekanike Durrësit, shkruajte shtypin atë kohë se si fitohesh me prerjet optimale dhe pastaj ky ishte fillimi im. Dhe në atë kohë fati im ishte që unë të isha mësues ke një ndër gjimnazet më të mirë të Shqipërisë, gjimnazi Naj Frashëri, për cilin unë ndjehem krenar dhe them, kur takoj dikë ishë në zonë, them, ne ishim të Naj Frashërit, sepse ishë një gjimnaz shumë serios. Gjithsesi, Zotja Likaj, ju keni dhënë për një segment kohor prej gati 10 vjetës, 75-35 mësime edhe në Jub, apo jo, në zonat rurale të Durrësit. Cila ishte kjo përvoj? I madh më tha, kur morova shkollën, do kesh sukses, por kur të biesh keq, kur mos e dorëzo. Dhe ja që erdhi koha që unë të jem 10 vjetë në Jub. Arsyet nuk e shohët më të përshat të të rëgojt ashti. Dhe aty në Jub ishte një vend shumë arsim dashës. Gjithë zona ka thunë i tri. Ne aty këshim shkuar, do më thënë, që ta themi ne, gati zonë karantine, por vendalit, ne na doni mjaftë, jashtë zakonisht. Nuk arroj kur Laz Beshirin, kryetari i këshillit të rrushkullit, që ishte fqinj me Jubun. A i dite, ne po pinim kafe, më tha, ajde me mua. Unë i thash, po, pse ishim mësuar, thoshim vetëm po. Edhe, ku do shkojmë, ta të regojun. Edhe hetë, se sa i parë u mrapa, shkum ke një obor, hajde, ku të shkojmë? Hajde, dori shoqja, i thasë shoqjes, ky tha është miku i familjes tonë. Hapi dhejnë dhomës së miku, më thamu, kjo është dhoma jote. Sa herë që të jesh ngush, s'ke ku fresh, kjo është dhoma jote. Në sa rëj kur. Pra, tradita e mikpritjes e cila nuk është një legjend, për edhe e pranishme. Nuk arroj dhe falenderoj profesori Isuf Hotin, në Qaret, që ka qenë drejtor për gati 20 drejtor gjimnazi ka thonë tri dhe gjithmonë ka pasë suksese. Po kështu Gjem Kelmendin, kryetarin e frontit atjeshëm, dhe shokët e mi të vjetër, farefisin gjithë që mundodhen afër kodë vështira, dhe gjithë momentin falenderoj profesorin Petro Luarasi, drejtori i gjimnazit Gjergj Kastrioti, i cili bërt pa mundur dhe më mori nga atje ku më kishin te hedhur dhe më pruri në gjimnazit Gjergj Kastrioti, ku më pritën atyre në mënyrë që unë nuk e mendoja kur. Dhe më thërë në mënyrë që hiperbolike më kanë pritur, më kanë tretuar, më kanë dashur këtë Gjergj Kastrioti. Dhe unë e shpërbleva me gjithë punën që bëja. Duhet të ndaj dashin në dy momente formimin tim. Është formimi matematik, formimi astronomik. Dhe duke u thurën të dy, kanë rrjedhur gjuhët e huaja. Sepse, nuk mund të formosh qofsi nuk di gjuhët e huaja. Sepse do kesh boshliqe. Formim matematik e mora në Universitetin e Tiranës dhe në basë 10 vjetësh kam mbaruar studimin pas universitare me pedagogët e katedrës matematikës, ishte profesor Aleko Minga, Michel Fundo, Agim Karsenaj, i madh, e të tjerë. Në vitin 81,
dhash provimin në katedrën e gjuhës franke për gjuhën franceze. Dhe kur shkova dhash provimin, aty ishte një që në ramet pas, Medi Agaliu. Kur më rrë provim, tha, më prit. E kjo është për të rguar në ndeshëmërin. E prita, më baron gjithë, dhe më tha, vetëm ti ka adër pa mik. Gjithë fusnin miqë atë pra, e për të marë provimin. Pra, ato të stoqë, më stoj që jo korupcion dhe këtej. Që në atë kohë, vetëm ti e pa mik, tha. Edhe më mori, edhe më ka qerasur. Profesor, gjë e rallë. Ta shti, ky ishte formimi im, në astronomi. U futa në astronomi sepse duke e dhënë astronomin, duke mësuar në gjimnaz, e kemi pas dhënë astronomin. Keni patur edhe teleskop për praktika, apo jo? Në gjimnaz, në i Franshi, kishim i teleskop shumë të mirë, me atë teleskop shifëshin deri në dy satelit të Jupiterit. Shifësh dhe njollat e Hënës për bukuri, dhe në atë kohë, le t'i kujtojmë ato maturantët, se si shkonim darkave në ke vila lartë, bëshim matje, e tjere tjere. Ishtë shëndëruar një observator astronomik, po, vila. Po. Edhe unë arrita që të mbaj shënime dhe mas 5 vjetësh, botova, ke shkenca dhe jeta, lakun e planet Jupiter dhe planet Mars. Jam i pari, pa pasuës. Derim sot, një njëri nuk e ka bërë të punim. Është i botuar ke shkenca dhe jeta. Është punim që hyrë në fond. Po kështu, kam botuar në 81-shin 200 vjetorin e zbulim dhe planetit Uran. Sa për djeni, gjithë para 1781-shit, astronomia afër djelit trajtonte 6 planetë. Kufiri i fundi ishte Saturni. Me sy të lirë, sa planetë të sistemit tonë diellor mund të shohim? Pikërisht 6. 6? 6, 6. Që i bjen të jetë Saturni? 6, 6. I fundit është. Edhe është Mërkuri, Afrodita, jemi vetë Toka, Marsi, Jupiteri, Saturni, janë gjithësit 6. Dhe tretë për madhë vonë, Urani, Neptuni dhe Plutoni. Kuptohet që literatura për astronomin ishte e bollshme në biblioteka kombëtare. Ne na ishte ndaluar të kishim libra tuaj, ta din të rritë sotshëm, vetëm libra rusë lejosh në atë kohë. Libra të huaj, jo. Bires më kam pasur analizë matematike, gjermane, e kam pasur trashigim nga para, do më thonë, para 24-ës, e kam pasur shpi. Dhe vjen udhëzimi, si duke kishim marrë vesh, dhe vjen në sa mësuzet në mbledhe, në thonë, kush ka libra Gjerman t'i dorëzojnë, ndryshe, vim kontrolojnë shpi dhe me pasoja, dorëzova librin. Libra analizë matematike e shkrytur para 24-s. Pra edhe shkenca duhet orientuar vetëm të literatura e ish bashkimit sovjetik, ruse. Pa tjetër. Ta shti, literatura sovjetike ka qenë literaturë serioze, por Shqipëria, më takon të them, ka pa fatën e madhë që u orientum në nga Bashkimi Sovjetik, nga Rusia, por pedagogët më të vjetër tonë ishin me arsim perëndimor, me arsim francez, me arsim gjerman. Të gjithë ato kolosët tonë, Kol Popa, Turdiu si shtash, fundot janë me shkollë franceze. Edhe Nikola Koperniku i famshmi ka patur një pedagog të durë, si Leonid Tomeun, apo jo? Pa tjetër. Pra janë që në mesjet rënjët e Shqipërisë me perëndimin. Edhe ky ishte formimi astronomik. Në astronomi, ashtu si që është apsira e pa fundme, ashtu si që është koha pa fillim e pa mbarim, janë koncepte fillestare këto, që nuk përkëvizohen, edhe të dhënat për astronomin janë të shumë lojshme, të pa fundme, të besushme, të pa besushme, të imaginushme, të pa imaginushme, por janë të këndëshme. Sa të ndimon matematika për të qenë një ofsi theli astronomis, zote Alikaj? Matematika të ndimon që të kuptosh konceptet dhe jo të gabosh në përgjigjet. Sepse njerëzit që nuk e njohin, bën pyetje naive, të thjeshta, dhe cila do të kesh kujdes të përgjigjesh.
ne rojmë në, si ta themi, në ishullin e sistemi djelor. Duhen vite dritë këtë tjerët. Pra, ne të shërbejmë kësa ku jemi. Zhvillimi universit, që është libër gjigant amerikan, pikrisht e trajton. Pra, ëndra se një të nesërme njeriu mund të kolonizoj hapsirën, duke të utopike? Kolonizimi hapsirës mund të thotë kështu në thonjza. Pse në thonjza? Kuptohet që unë do them fjalë me përgjegjësi, sepse jam përpara publikut, para dëgjuesve. Është e tillë që astronomia nuk mund të thuash ti bie fjala që është gabim të kolonizosh Hënën. S'mund të thuash që është gabim të kolonizosh Marsin. Marsin. Por më varet si do kolonizosh. A është matematikisht e mundur? Atje. Matematikisht është e mundur, pa tjetër, është e mundur, sa ka shku njëri në Hënë që ka, do më thënë, ke mbi 50 vjetë, atëre, është e mundur, pa tjetër që është e mundur, por nuk është në interesin tonë. Ne arrojmë që ne jemi në një kohë, në një epokë, ne arrojmë, themi, toka ka lindur, është, edhe arrojmë që do jetë, po ka dhe fundë. Sigurisht, kur të vdes djeli. Si që themi ne ka 5 miliard që formuar, do themi edhe tjetër nërë, por s'ta përqenë. Kur djeli të mbaroj të ciklin e vetë jetësar? Po, dhe ajo është për ne, e themi e papërfilshme. Duhen miliarda, miliarda vite. Ko e gjatë, papërfilshme. Por, shkuarja në Hënë, shkuarja në Mars, ka dhe qëllime tjera, ka qëllime zhvillimin, sepse, duke shkuar në marë, duke zbuluar gjallesa në qofë se ka, do kryon dhe do bëtë pytja, qëfar kushte ka atje? Pra, përgjigja, për bendimin tim, është, dëshira është aja për shpon, po realitetit thotë rezervohu ke poja. Kuptohet shkeza sot ka rritur, si shtashë bërë para, që ka zhvillimet të papritura, tjere. Kjo ishte për astronomin. Do të tregoj një ndodhi dikur nga vitet 80 ka qenë vija nga Juba në shpi i lodhur veshur si për në fshat dhe më dalojnë tre veta aty ke serat e muri seravet edhe më thojnë, ju e një Islam Alikaj, po unë jam, kime arë nga ministria. Unë përpëtonë që ma dhe me jeshtë qëndrim, që tunë këto me mua. Edhe, thani kemi problem. Qëfar problemi shkini? Tha, një në ngordin midhjet. Unë i thime njerë. Duhet biologu detarë. Qëfar kam unë me midhjet, më thashtë? Qëfar pun kam unë me midhjet, thashtë? Dhe bilesu, thashtë, qëfar kam unë me midhjet? Ato, tha, ja, mos shqetëso. Problemi është kështu që në butrinët hynë dhe delë deti. Patinës batica. Dhe bje dhe ushqimin. Edhe njerën për në ngordin midhjet, por kemi marrë vesh, ju keni zbuluar dhe keni plotësuar me logaritje për 10 vjetë formulën e fazëve të Hënës. Po, është vërtet, thashu. Ate, po, e kam tha, logaritu për 10 vjetë me matje, tjerë. Tha, po mund të na jepë formulën? Po, si, thashu. Po ku të shkojmë? Keni lapsë, thashun? Po kemi, ndinë edhe shkruni. Shkruni formulën, kove qenë dhe tha, pse i di përmenç, po si di përmenç, falin dhe rukami që adhe ikën. Pra, shkenca astronomisë dhe shkenca e matematikës që vjen në funksion të biologjisë detare. Po. Ndërthurje jashtëzakonshme shkencës dhe njërërishë, zotja Alikaj. Tështi, unë desha të tregoj që në Shqipëri, në Tiranë, është profesor Mina Naqo, i cili, për mendimin tim, banë vullën e astronomit të Shqipërisë, që të mos nga në teorike. Gjithësi sot, kjo shkencë nuk është më në përkurikula. Juve folë dhe fillim për mua fjarë shumë të mira, i falenderoj.
Por unë me profesor Minaj kam pas shumë ardhëne, shumë lidhje me të, dhe kemi kombinuar bashkë duke diskutuar punimet tona me të, dhe kemi pas mirë kuptim. Mirë kuptimi e të vërtetës. Dhe ruajmë akoma miqësin me profesor Minajin. Plus kësaj, profesor Mir kujtoj profesor Petri Dherjen, e tjere, tjere, kështu. Zotë Alikaj, son, në ditë dhe sotme, në përgjimnaze, nuk jepet më astronomia, një lëndë e cila një herë në javë, nduk e se i pej. A mendoni se cenohet sistemin arsimor nga mungesa e një orive në mikë të shkencë? Dhesa ne jemi një pjesë e universit. E gjithësis. Shqipe gjithësis. Ne do të njohim, ashtu si njohim trupin tonë, si shnajepin kulturë, e tjere tjere, do të njohim edhe universin. Dhe këta je pikrish astronomia. Unë biles, kur astronomia ojë që dëndë shkollore, nuk më ka ardhur mirë. Pse, astronomia të mëson të bën optimist. Astronomia të tregon hapasabi si ta njohësh hapsiren e pa fundme. Të shohësh dhe ku është kufiri i arritshëm dhe të me anë të imaginatës ta te kalosh atë. Kështu që astronomia merret me shumë gjëra në matën e kohës. Astronomia merret si thash me matën e kohës, po edhe se si do të jetë koha, se si do të jetë bujqësia e tjerë, astronomia shërben shumë për këto gjëra. Dhe unë mendoj që në të ardhmen mirë është që astronomia të jetë lëndë për maturantët. Do është një shkencë kushtueshme. Është një shkencë kushtueshme, don teleskop që kushtojnë, don laboratorët kushtueshme. Unë kam guxuar kur isha në gjimnazin Najfrashi, i kam shkruar një letër në atë kohë kryeministit, nuk më mendoj kush ka qenë kryeministër, i kam shkruar një letër me bukur shkrim ku i bëja kërkesë për një teleskop dhe për një observator astronomik. Se unë pata fatin e madh që të shoh në bibliotekën kombëtare shumë literaturë amerikane për teleskopët. Shumë qytetet botës i kanë edhe pika turistika, observatorët astronomik, paguan edhe shëjyë. Dhe që kemi fatin që i kemi parë. Edhe i them që vendi me përshtatëm është në Sarajevo Saltik. Në Kruj. Në Kruj. Vendin e shenjë. Sepse unë e njohë dhe shumë atë vend atë kam qenë një vitë mësus, ke gjimnazi Krujës, dhe më vjen përgjigja. Më thotë që nuk është koha në Shqipëri për lukëse të tila si puna e teleskopit. E që koha të bëshë i bunkera. Sa të bëndë teleskopi? Dhe ju e keni parë të ashtë. Shko në qytetë kryesore, këtë teleskopi pagua të një euro edhe shef. E kjo ishte. Pra, mirë është që astronomia të zhvillohet si lëndë në maturë. Flasim pak për kurikulat, zoti Alikaj, ju jeni autor dhe bashkë autor i 15 librave dhe mira fletve në dorëshkrime. Si ju duket sot cilësia e mësimdhënies në arsim përsa i përket matematikës dhe a ka rënje të nivelit të krahasim me prezin e disa dekadave më parë? Ne themi shpesh në kohën tonë ne ishim më të mirë se ju. Në kohën tonë ne mësoni më shumë se ju. Këto është nostalgia për të kaluarën. Unë po e lidhë kështu, në kohën tonë në durës ishim vetëm dy matura. Dhe gjithë verës, me panonë shkurtër arrishim vetëm gjimnazistët. Dhe nuk rrishim të tjetë njëri, vetëm ne arrishim panonë shkurtër, dy matura ishim. Ta është ti, vetëm gjimnazit Rilindja ka 6 matura, 12 matura ka gjimnazit Najfrashëri, po ka që ka Gjergastroti. Dhe më thënë, po ti mbledhë gjithë to, mund të kalojnë ke 70 matura. Pra, sot ka masivitet, atër kishe selektim, për zjedhja. Tjetër. Unë në studion time bëj konsultime vete me maturantë dhe me studentë të Universitetit Tiranës, të degës ingjineri ose ekonomikë. Dhe shof që në gjimnazë, mësusit çdo orë japin detyra shtëpie, mësusit çdo orë shpjegojnë mësimin, kjo të rregullon rregullësi.
Kam pas rast të shkoj gjatë mësimit në gjimnazi, duke sigur ditë e djerë, sigur të bosh gjimnazi. Qa të regon, kur në shkollë, në orari mësimit është jetësi, të regon që punohet. Ka përqëndrim. Ka përqëndrim. Dhe unë kam takuar maturantë shumë, shumë talentuar. Bires kam pas të rast që të takoj me këta dhe me punë që bëj unë. Kështu që, për mendimin tim, koha e sotshme, unë jam komplet kundër thënieve që arsimi në Shqipëri nuk është në rregull. Dhe më bën tashti që unë ta kaloj radhën e të kthejmë mbrapa ke ai që në mend, sepse pyetja është shumë interesante. Ja ku kam këtu. Një botim nga gjermanistja. Kjo është stërvitja finale për përgatitjen në matur në Gjermani. Vitit 2014. Pra, i përditësuar. Kjo është përgatitja finale për vitin 2010 në Itali. Në Itali. Kjo është përgatitja finale në Spanjë. Pra gjithë Europa e zhvilluar. Spanjë. Nuk i kam marrë tjera, se kam edhe të Francës, po ishte libri madhe edhe në mbushet tavolinë të thurë. Pra, modele të shkollave të perëndimit, zotë Alikaj. Tashti, deshë të flasë diçka. Në gazetën Telegraf, patë rastin që të bëj një studim të teksteve tona dhe ja ku doli, kjo është përgatitja në Shqipëri për maturantët. Matematika e thelluar për provimin me zgjedhje të maturës, autori Slam Alikaj. Po kështu është dhe teksti tjetër matematika bërtham, dhe i kam krahasuar. I drejtohem mësuesve të matematikës, të jeni krenar për tekstet tona dhe për programet tona. Pra nuk ka asnjë disnivel, nuk jemi inferior, zotë. Do flas çik më tjetër. Ja ku janë programet 2015-a, i përgatitjes për matur, dhe 2013-a. Nuk kanë asnjë ndryshim. Janë 100% me rreshta, me shkronja, me shifra të njëjtë. Çka nuk kupton? Pra, nuk ka asnjë ndryshim. Unë kam shkruajtur në një artikull që është botuar ke gazetë Telegraf, tekstet dhe matematikës për gjimnazin dhe provimet e maturës. Është artikull botuar ke gazeta Telegraf. Ky artikull ishte një përgjigje e shqetësimit tim, kur u dha mendimi që të përkthehen tekstet matematikës nga shtetet tjera për në Shqipëri. Duke qenë kundër këtij mendimi, unë studiova pikërisht këto, dhe ja çfarë në del. Shtu, më tepër me programin ton përputhet Spanja. Është mjaft i ngjashme me programin shqiptar. Me ne, habe të shfetoje maturantët jon i zgjidhë ushtrimet që janë këtu. Pastaj vjen Italia. Dhe një ndryshim i madh është Gjermania. Përse kë ndryshim është Gjermania? Ndryshimi është këtu. Pra me botën e mesdhëut jemi në rregull me Italinë dhe Spanjën, siç është Shqipëria. Jemi biles, unë po bëj një po punoj shumë duke pasur në dorë tekstet italiane, tekstet shqiptare, edhe spanjolle, edhe gjermane. Dhe del që në shumë pika ne jemi më mirë se ata. Konkretisht, ke ky libri
Gjerman. I Gjerman, janë tezat e provimit në Gjermani. Dhe të gjithë tezat janë të gjashme nga përmbajtja. Teza thotë kështu, në një laborator bëhet një eksperiment. Teza tjetër thotë kështu, diku kalojnë dy kurudha, do kalojnë një e tretë, edhe kërkohet momenti kur të dy të jenë sa më afër e tjere, tjere, tjere. Një tjetër thotë, zhvillimi i një popullësie mikrobësh. Dhe të tila janë problemat. Dhe nuk ka fare këtu, ta të gjojnë mësusë të matematikës, nuk ka fare këtu as elips, as hiperbol, as parabol, si që kemi në libra tona, as trigonometri, formula, ekuacione, tjera, tjera. Por ama që ta rritë këtu, është kjo gjë, të gjithë funksionet që janë, që dali që përfundim i problemave, janë të tila. Ky libri është botuar në janar 14-ta, dhe punon nxënësi, detyruar me këtë librin, përveç tekstit shkollor, dhe përgatitet për provimin e fundit, dhe provimi është 5 orë, jo si keni 2 orë. Dhe, po të japë shtyre nxënësve, tezën tonë nuk dalin mirë, po të japë shtyre nxënësve tonë, dalin më keqë. Pra ne kemi traditët tona, dhe të imbajmë ato shumë mirë. Ne nuk jemi si Gjermanët. Gjermanët kanë jetën ndryshe nga ne, kanë infrastrukturën, çdo gjë teknikën e ti kanë ndryshe nga ne, edhe botë kuptimin mentalitetet nga neve. Dhe literatura gjermane është komplet e papërshtatshme për Shqipërinë. Për një vend në mes dhëtarë si Shqipëria. Pra e heqim, e u kë, ashtë. Me ne afrojnë shumë tekstet amerikane, qëfar kanë bërë shkollat turke në Shqipëri? I kanë tekstet në gjuhën angleze, por i kanë të gjithë me shembuj turk. Jo ura kështu, jo mari me emra turk, problemat me emrë njerëzish, fëmijish, çdo shembull e kanë turk, por e kanë ato matematikën me qëllimin që të mësojnë të folurin aty në shkollën ku kanë këto kolegjet turke. Pra, me ne afrohen spanjollët, me ne afrohet amerikanët, me ne afrohen dhe italianët. Por, shumë gjëra i kemi ne më thellura dhe shumë gjëra kanë këta më thelluara. Kështu që programet tona në këtë botimin që kam bërë që ishte botim studim, delë që programet tona nuk ndryshojnë shumë nga të këtyre. Atë pse të ndryshojmë neve? Mos të harrojmë që në Shqipëri arsimin nuk lidi sot. Ka qenur dhe zhvilluar nga kolosët tanë të mëparshëm. Në kohën e sotshme ka pedagogë shumë të mirë. Po testimi mësuesve që diskutohet sot? Testimi mësuesve apo i ka testuar koha, apo duhet testuar? Ajo duhet menduar. Unë do thojshë a kështu, që Ministri Arsimit duhet të thresi kapacitetet, ka në Shqipëri kapacitetet. Unë për të kujtoj një Tiran, kolegun tim, profesor Astrid Polovina, është autoriteti pa diskutueshëm në matematikë dhe sidomos metodikën matematike. Pse mos ta thresh atë? E të tjerë që ka, ose ato që kanë qenë specialistë, Ministri të Arsimit dhe të Arsimit me reformën kanë dalur. Thritja ta, meri mendimin, jo t'i nxjerrësh jashtë, se nesër i tjerë zotni, pas nesër janë të tjerë, po matematika është po ajo, si shtë tregu programit që s'kanë ndryshu fare. Sa për testimin, unë them kështu, për një mësus që ka 20 vjetë, mësus matematike, është ofendim të shkoj testohet. Testim ka këtë, me që ma hape mendimin, dikur doli një tekst metodika e matematikës, ku futeshin për të parë kuptimet për bashkësit, për logikën matematike, e tjere tjere, dhe doli një tekst dhe mësusët, atë tekst e dhanë provim, po ku e dhanë provim? Në komisionin lëndore. Po jo të ashtit, po se more ti të gjerësh ti. Pra,
siç është fryma e përgjithshme në Shqipëri, që janë kundër testimit, ashtu jam dhe unë kundër testimeve. Zoti Aligaj, ju keni patur një volum të jashtëzakonshme pune për sa i përket botimit të librave, një punë e mirëfillt kërkimore shkencore. 15 libra. Cilës grupmosh i dedikohen këto botime, apo nuk një mosh? Jo. Me qenë se do flasim për matematikën, dua të përmend mësuesit e nderuar që kanë lënë emër në Durrës. Nga Anton Deda, Petit Velaj, Gaqo Rilla, Vanjer Tati, Mere Kalamishi, metodisti nëmër një. Kur dikur Mere Kalamishi doni ta persekutonin, një nuk e përmend emrin, më mori i shkum dy javë për kontrol, dhe donde që manë me lekun ta kritikonim. Dhe unë konkluzoni thash, nga me leku mësova ako më mirë se si shpjegohet mësimi dhe si shkru në tabelë të zezë. Dhe jem kënaqur, kur më tha një ish student i Universitetit Durrësit, ku ka arë të urdiu i madhë në Durrës, i ka hyrë për kontrol me lekut, unë atë kohë isha në Jubë. Edhe i tha kolegëve për me lekë Kalamishin, paska më të zotin se unë që shkruka. Pra, kjo ka qenë Mere Kalamishi, ta dhjit dhe ato familjarët e vetë, që ka qenë një mësus i jashtëzakonshëm. Desha të përmend të mësus të tjerë, Reshat Bilalin, Badu Balancën, Gjani Rizon, Max Bonjakun, Gëzim Hoxhën, Ilmi Bekteshin, Emrat të spikatur, Mjallaj Boshkun, shokun ton të mirë, Stavi Lambirin, Gjergji Frashërin, e të tjerë, po këtë marruar në një, mund të përmendë më mrapa, se njërë semi. Puna, përsa i përket botimeve, niveli i librave të mija, si që thash, njeriur nuk e fillon punën për librat, vjen një moment që të shkruash. Edhe momenti i parë ka qenë në vitin 1980. Unë atë kohë kisha shumë të shkrime, dhe nuk mi botonin në atë kohë. Dhe ma në fund u botua një libër, bires këtu, diku është aji, këto, dhe më thënë, jarë ka i shumë sa që me zi gjejmë. Jam plot 15 libra. Edhe, tale, se ku është një zi këtu, dale, ka dy poshti nuk ka. E mirë. Pra, në vitin 1980 kene nisur të shkruani dhe të botoni. Kam botu librin e parë për Olimpiadat e Matematikës, për nëzase talentuar. Libri botuan 3.000 kopje dhe u shiti gjithi se shiste shteti në atë kohë dhe pati ishte libër shumë përdorim i sukses shumë. Pastaj, me që nuk me botonin, dhe jetë ashe quditshme, shkova, u përpoqa që të mërë doktoraturën, dhe qëfar ndodhë? Në atë kohë, duhet t'i pëshe gjuhë në huj provim, t'i pëshe edhe historinë e partisë punës, edhe pastaj të hyshe në profilin ku të mërë doktoraturë. Pra ishin dy barjera. Po, mi po do t'a ipte këshidë rreth i Durrësit. Dhe ma me në atë kohë ka qenë kryetar i sesorit arsimit drejtorë që i thonjë. Dhe për të pikë e falenderoj, e qerem sheu, vjen në shpi më thretë kërugica edhe më thotë, u miratu kërkesa për të mërët e gjuhën frangë në Tiranë. Me e më direktu mëritë e në atë kohë absurditeti, kur sot të mëronë gjuhën e hujë kur të duash. Dhe, kur shkova,
ke drejtori i studimit pedagogjike, i pa punimet e mija, dhe më tha, shumë pas ke punuar, tha, po kam i pytje, tha, se këtu thot që punoke në jubë. Pse e në jubë, tha muaj. I thash, mësusi, punon ku të këtë nevoja dheu. Lere ato, tha, tjere reaksionar, tha, meri të odhe më sajtë e këtu, më tha. Pësova shgjënjim. Edhe, si thuash, e lash, vetëm mesha shkruja, po përbotime preva me ndin fare. Pas ta i erdi ko tanishme, që mund të botosh, bile sot boton kushdo. Dhe kur më pyet dikush, do botoj diçka, unë i them kështu, sot botohet çdo gjë, po ka që botohet jashtë për ndan farefisit. Ka dhe kështu. Kurse, librat e mija janë të gjitha në 100% matematik, Cili është libri që e keni punuar më me shumë pasion, zotë Bires, Anike? Bires, ku kam shkuar të këshiloshe me kujtim dhe dejnë pedagog, profesor në atë koj ekonomikut, Tiranës, e ka shpin ka të gjash e shalvaret, ku i pato shkrimet e mija, i e rasti ralta që nuk thua si që ka thënë shoku në verë. Pra kështimet mija nuk, ka nasi vend, se gjithon citate, me citate në atë kohë. A i ka patë një citat nësë do tisha i rridu t'i futesh e matematikës? Po, po e tjerë, po. Ka që një citate i njashëm? Po, po. Edhe me pasion, në më njështë kam punuar këtë libër. Ekuacionet, ekuacionet diferenciale. Diferencial si pas programeve universitare. Është libër për inxhinierin. Ky ka qenë më me pasion. Por, si libër, që filloi, ishte ky. 460 faqe, ky. Analiza matematike, teori dhe ushtrime. Ky ishte në atë kohë, kur maturantët i pëshin provim me shkrim dhe me goj. Pastaj, edhe në të tjeret me radhë. Me gjithat e 90% e librave tua janë për nivelin akademik, apo jo? Jo, akademik... Ka dhe të gjimnazit? Fjallë më lartë. Është e lartë akademik, janë nivellit universitar. Për shembull, ky është analiza matematike, me këtë punon Universiteti i Durrësit, ose mirë themi ka punuar, sepse nuk e kemi botuar më. Këtu kam bashkautor Murat Dervishin. Edhe ky një emër mjaft i njohur matematikës. Matematikan, kolegu im, shoku im. Edhe ky është analiza matematike një për inxhinierin. Për studentët e fakultetëve inxhinierike. Po. Ky është tekst në përdorim trigonometria. Trigonometria. Mendoj që është teksti më i mirë shkruar deri më sot, edhe këtu jam bashkëautor me Murat Dervishin, profesor Murat Dervishin. Duke vrarë mendjen ke nivelin e nxënësve, vuajë që në klasë 6 fillon ndryshimi në mosh edhe në formim. Edhe shkruajta të librin për nxënës cilësor. Të klasës 6. Për klasën 6. Ky libri 1 dhe Matematika për tham 2 janë vlerësuar në Itali. Janë botuar dhe në italisht? Jo, jo. Janë vlerësuar në Itali. Ka marrë falënderime. I kanë marrë mësues të gjimnazit atje, me anë nxënësish shqiptar dhe kanë parë dhe kanë krahasuar me vetat. Saktë fare. Nuk ka i fjalë tepërt, janë formus i themi. Nuk ka inflacion fjale. I themi ne, formus. Matematika, provimin e lërimit. Ky është për të ndihmuar klasën 9 në provimin e lërimit. Ky libri këtu. Ky është botuar 2000 kopje, edhe ka ngjerë vetëm ky, janë shitur të gjitha, kuptohet. Dhe e ka kështu shitja. Shit, grumullo, jeto dhe riboto. Dhe ju profesionistët e matematikës i bëni mirë llogarit. Edhe të mos kesh borx. Por, me që jemi dhe ta mbyllim këto vetë librave, unë jam i gëzuar që jam në grupune me profesor Astrid Polovinën. Me profesor Astridin jemi në grupune tre vetë. Ky është botuar, me të Ministri Arsimit, dhe kemi dy të tjerë, klasën e 10, klasa e 10, nuk ka asë një gabim shkencor ortografik, i korrigjuar me shumë kujdes. Klasa e 10,
klasa e 11. Presim për si vjet nëse do të bëhet përzgjedhja me tekstet e shkruara alternativ. Theksoj ky libri me përgjegjësi. Le të zonja ministre le të mbjeri specialistët vet me tekstet ekzistues t'i krahasojmë dhe të shikoj trajtimin me metodat e reja këtu dhe zgjidhje ndryshe. Dhe unë e them me gojë plot, është libri më i mirë i shkruar deri sot për klasën 10. Por nuk është botuar. Zoti, po desha të them diçka për tekstet alternative. Kur më kam pyetur në një intervistë para 2-3 vjetësh për tekstet alternativ, mua më kujtuan tekstet e përparshme. Dhe dhash të krahasim. Tekstet e përparshme me tekstet e sotshme, ato kanë qenë si një njeri i pa veshur mirë, i pa krehur. Tekstet e sotshme janë si zonja të bukura. Ato kanë qenë, si thuash, shtëpër keq, me gabime, tjerë tjerë. Tekstet e sotshme janë në përgjithësi, kanë deri në 4 gjyra të ndryshme. Kur tre ka Gjermanin tekst, ka nivel. Unë nuk është tu koha momenti, unë të bje maturën në Gjermani, tu teorin flas, se Gjermanët teorin e kanë shumë më të thjeshtuar sa tekstet tona. Dhe specialistët e Ministrisë të Arsimit, unë gjerasin ti vlerësoj, kam bërë programe shumë të mira për tekstet alternativë. Sot nuk bëjmë alarme, sot dje se kush janë në treg, janë tekstet më të mira. Si themi ne, nuk mund të ashtiti për një tekst, si shu bë bujë, jo harta, jo andekte, tjetë gjithë po, së shë përtet. Dje të nëzut të them emra, se bëj ato i bëtjevi që përmenerë, po tjerët mërziten, por dje se kush tekstet matematika i zotronë në durës, në gjimnazë, djenë. Zdo të zemë emra. Pra, vetëve t'ju, a fjallë alternativ e zbehur. Kanë tarë më të zotët. Shru që... Zotë Alikaj, folëm shumë për matematikën dhe për astronominë. Por sigurisht ka dhe një histori të matematikës dhe të astronomisë. Cili ka qenë ai personazh botëror që ju ka frymëzuar si në astronomi, ashtu edhe në matematikë? Po, në astronomi... kuptohet Koperniku. Me sistemin heliocentrik? Pa tjetër, sistemi diellor. Ju kundërvua dhe fes, pati edhe kuraj të madhe. Ai biret ka thënë e famshme për diellin helios rrotor e për tokën stator. Pra dielli lëviz e terra stator, është fikse. Këte e ka thënur Aristoteli. Aristoteli thua është kështu, që djeli është fiks dhe toka rëtullohet. Aristoteli ka thënë që toka është fiks dhe djeli vjen rrëth tokës. Po, ishte sistemi geocentrik. Po, sistemi geocentrik. Koperniku ndryshoj këta. Sot, do më thënë, këj ishte Koperniku. Për matematikë, ne jemi edukuar, edhe kështu dhe të mbyllim, me matematikanët klasikë. Dhe më thënë, me Gauss, me Lagrange, me... Evariste Galois. Galois nuk është në programet e shkollës mesme, se a i ka cilësit lartë. Por, ne këto kemi si formim. Por, në tekst e shkollës e mesme nuk përmendin emrat, por nërës e pa tjetë përmendin emrat e këtyre, e Leibnizi, e Newtoni, madhe, tjera, tjera. Këto janë, por, ju thatë kush ka frymëzuar? Gjithmonë është një burim frymëzimi, një personazh. Gaussi. Gaussi. Gaussi, sepse Gaussi ishe gjigant nga mendimi dhe
që është mbreti matematikës. Që është mbreti, më dhe jep maj madhë këtë gjithë. So, Zoti Alika i matematicienet shquhen për analiza edhe politike, shquhen edhe për racionalitetin e tyre. Nga këndështrimi juaj si një intelektual i mirë fillt i Durrësit, si është qeverisur Durrësi këto vite, nisur dhe nga fakti që jemi në prag të zgjedhjeve vendore? Po. Jeni dhe një ndër kontribuesit dhe themeluesit e opozitës në Shqipëri, të Partisë Demokratike më saksisht të Durrës. Po, rallitem ka ato të fillimit, të jemi më sakt, themeluesit e PD-s Durrës janë 11 vetë. Unë jam i 12-ti, dhe dy tjerë shokët e mi janë i 13-ti dhe i 14-ti. Bashkim Sefa, dhe i mësus matematike, se majtë ashtë i mend temrin. Pra keni qenë të parët që përqafuat idetë pluraliste, pasi edhe keni vuajtur në sistemin totalitar. Dhe kam qenë 3 vjetë drejtimin e PD-s Durrësit. Po, të është i pytja jote, do përgjigje racionale të tila. Spari, u bënë zgjedhjet për PD-n në Durrës me sukses. Pytjes që a janë më të mirët demokratë në kryesi të PD-s, është pa përgjigje. Sepse zgjedhjet janë zgjedhje. Dhe a i që fiton është më i miri, më i miri zgjedhjet, më i zoti. Fitoj zgjedhjet, a i dhe është antar kryesit e tjerë. Por, se lezoj, jo po ka, si temi ne profesor doktor Shkete që nuk janë kryesi, s'kanë qenë zotë të hynë kryesi e ta. Sepse që të hynë kryesi të të ishë zotit, nishtë të menazhosh zgjedhjet e tjera. Pra zgjedhjet u bënë në regullë. Edhe kryesia, për mendimin tim, është më kompakte se sa kryesit e pa të kohës time. Në kohën tonë, ne thoshim ne dhe ata. Në bires, ne dhe ata unë hysha ke pozitivët. Ne dhe ata. Dhe këshu e unë damneve. Ne dhe ata. Kurse sot më duket, bires, do t'ipësha mendimin që tjerë më kompakt, është tjetër mendimin ndryshe, e tjetër ato si shdojtë të dikur, pas të bësh mledhja jonë, bësh mledhja të adgjoj mirë ata, që i kam bërë të punë, bësh mledhja në shpit tjetërit, ati me rëvendime, tu bësh mledhja pas taj e përfunduar. Kanë dodhur këto, kanë dodhur. Dikur dhe unë i kam dhënë ata që duesh dhënë. Mirë, vim, kjo ishe puna, si e më përzgjedhë dhe si është kryesia e PD-s. Ate kjo kryesia e PD-s, që është më e mirë se sa më pashmet, kjo do të di që të bëjë zgjedhjet, të, kur themi zgjedhjet, të bëjë përzgjedhjen për kryetarin e Bashkisë Durrësit, për kryetarët e komunave e tjerë. Ka emra e në hedhur zërë? Nuk mendoj që të them në një emër, por them kështu. Duhet shumë kujdes nga anë opozitës, shumë kujdes në caktimin e njëshit që do të konkuroj për të djathtën e Durrës. Zotja Liga, e këtu doja të ndalesh për të theluar pak analizën. Prej 4 mandatesh, Bashkia e Durrësit qeveriset nga e majta, ndërkoj që Arkimedi ka thënë më jep një pikë mbështetje televiz Globin, Botën. Përse nuk për e lëviz e djathta Bashkin për të ndruar timonin djathtas? Nuk është gjetur pika mbështetjes? Së pari njerë, unë jam e parimin e ndryshimit. Vetë jetë është ndryshim. Atere, në qovë se e ka drejtimin, qeverisjen, një mendimtar, një qeveritar, një qeveri, një kod gjatë, aje do të qeverisje me mënyrën e vetë. Por, sot nuk ka absolut. Sot është fjale relativ. Unë e bëjë më mishë sa ti qeverisjen, prandaj janë zgjedhjet, prandaj me ndojë që ka arë koha që ta bëjmë ndryshje qeverisjen e Durrësit. Unë nuk shtroj problemin a ka pas suksese apo nuk ka pas suksese
bashkia ekzistuese. Jam kundër emrave, them emra. Por, themi këtë, mund ta bëjmë më mirë. Më lejo ta bëjmë më mirë. Atëherë, kush lejon ti, lejon zgjedhjet. Atëherë që ta rrit kjo punë çfarë duhet? Duhen dy kushte. Së pari, të zgjidhet mirë i di emrat që janë, dhe në shtyp, por do të kemi parasysh atë sekretin e madhë që për qarë së ndo. Shufat e bashkura, thoshtë e Shkëndërbeu, nuk thyhen. Prandaj, në që ose do nxjerri opozita tre kandidat, atëhere opozita bën fest. Me do dali me një. Sedra du të lëmë në njën, do të shikuar me ati thati me matematikë, me realitet, në që të fitohet. Kjo është njëshi, dyshi, organizimi. Do më thënë, mos të rrimë e të flejmë gjumë. Dhe këtu gje i rastin, t'jap një mendim, nuk i duroj dot, po ato fytyra në këshin dhe bashkjak. Nga të dy anët, nuk ka pse rri një në këshin dhe bashkjak 20 vjetë. Pra duhen rishikuar listat? Pa tjetër. Jo, për shembull, bje fjale, je edhe deputet e këshin dhe bashkjak. Je edhe këtu dhe këtu. Lere, këshin dhe bashkjak fut më të menshmi t'je ka dursi, fut e vëllat t'jen të ri, t'jen pjekur, t'jen këtë 20-50 vjeqë, por ka, ne kemi universitetet dursi tu, gjigant, ka që pedagog që s'ka dursak, e nuk ka asik që të bashkjak. Prandaj, dy janë këto, dhe mos të vi mirë atyre që janë atje, në këshit bashkjak, ata prap do t'jenë, gjithë punë se unë them që nuk është mirë, po së është mirë, 20 vjeti o zotni, 20 vjeti o zotni, ke aty këshit bashkjak, vegeton, je po atë frimë që a thash për para, unë duhet ndryshimi, ndryshimi e bje i riu, sepse, kur këta zotni që kanë dëshirë të kenë një rogë tuj, si kemi gjunë e në një në Tiranë që ka në 10 vende roga, kur vinë to që rrinë me intelektual Mirëfilt, rrinë si gjurgja, sepse nuk ditë flasin, kurse atje përdorin forësën. Dhe, jo e fundit se mund të keni për të tjera ju, por do ishte mirë për deputetet, t'jenë me emër, lista emërore. Bollë, shohim pa ato fytyra atje. Bollë pa ato fytyra. Biles e majta do mbi zgjedhë vetëm nga ata që si shtonë në veri, ju nuk shikoni shfa fletë, shikoni ku shfletë. Dhe aty ka shumë fytyra, ata si urthojnë gjithë madhe nuk ja beson një, sepse janë persona pa personalitet. Zotja Likaj, dhe një pyetje tjetër, për të shmangur hemoragjin e votave djathas, çfarë duhet bërë, nisur edhe nga ndarja e re territoriale që do të aplikohet? Si një profesionist i llogaritjeve, besoj. Matematika na duhet nga biologjia detare tek astronomia dhe zgjedhjet. Pikrisht, për të shmangur rrjedhje votave nga djathën të majtë. Për atë e keni pyetjen. Ose për një djathas që nuk voton, abstenon. Unë mendoj... Ajo është stresa gri. Unë mendoj që në kone soqme është frym e ndryshimit. Ka shumë frym qytetare që janë të penduar. Të penduar edhe nga ta që nuk e adhamë votën djathës, ka nga ta që kanë abstenuar, ku nuk votonë, është votë plus për kundërshtarin, ka nga dhe nga ta që kanë votuar për të majtën. Prandaj, kjo frym që është, duhet e tillë, unë kam konstatuar një gjë, në debate, në përklube, të djathët janë shumë të butë, të majtën të ashpër, ku diskutojnë, shumë të ashpër bilesë, kurse të djathët, ku di unë janë të butë. Janë të indoktrinuar? Këti unë, jo, të butë, nuk... Jo, të majtët janë të indoktrinuar, thëmë? Jo, nuk e di, ashtu janë mësuar si duket.
Si duke, nuk e di, nuk ka shpjegim kjo, nuk e di ta them. Por, kjo është një fakt real. Dhe unë mendoj që kjo ndarë teritoriale e re, nuk janë specialist, derisa opozita nuk e mirë pret, tregon që diçka të keqe nga kjo ndarë pret. Pra thash dy fjalë me pret, me kuptim këtë ndryshëm. Fundja matematika, shkencë, eksakte, politika dhe zgjedhjet jo, pasi ka dhe faktorë të tjerë. Po, mendoj që pak të në Durrës, PD-ja ka struktura të ashtë të rregullta. Tjetër punë se u bëra vretje që i bëra me ato si ku në fare, por strukturat i kanë rregull strukturat. Kështu që duhet të punojnë, të fillojnë, rregullat i dinë sepse nuk janë të ri, dhe kanë kohë që punojnë, me atë shprehje, shpirë me shpi, unë jam kundër asaj shprehje, shpirë me shpi, të vishin shpitim, ajtë vëtë arë mua, po i ke vëllatit. Zotja Likaj, në kafën para prake, që pim për para bisedës, më citove Goethen, një poezit jashtëzakonshme. Do doja që ta mbyllim me atë, bashkë me mesazhin që keni për dhënë në këtë emision. Po, Goethe i madhë, ose i madhi Goethe, kur ishte 84 vjeç, shkoi në Kinkelhaus, ku kishte qenë i ri, me shoqërusit, me mushk. Shkoi aty në një klub të hanit, dhe po pinte ven, dhe përziu me ujë. Aty afrishin ca studenta, ato filluan të qeshin. Dhe Goethe në atë moment, krijoi përgjigjen në formë vjershe. Dhe shoqërusi e shkruante dhe trashëgimtarët aty hanit e kanë atë të shkruar në mur dhe nga gjithë bota shkojnë dhe lexojnë original thënien përgjigjen e Goethes. Goethe i përgjigj kështu atyre. Wasser ui. Wasser allein macht stumm, das Bewachen am Teichen die Fische. Wein allein macht dumm, das Bewachen die Herren am Tische. Und da ich keinen von beiden will sein, trink ich das Wasser vermischt mit Wein. Kjo ishte famshmja. Përkthimi është kështu. Uji vetëm të bën manec. Te tregoj peshqit në akuarium. Vena vetëm të bën budall. Këtë të regojë zotrit në tavolinë. Dhe unë zotë jem asë njeri asë tjetëri, pra ndej pi venë përzime ujë. Vërtet shumë bukur dhe frimzuar. So. Zotë Alika, jemi në minutat e fundit. Qëfar kemi për të shtuar? Apo qëfar mesajë kemi për dhënë? Po, Idar Sheshi dhe Shqyri Mishketa janë dy emra që unë dua t'i kujtoj të falenderoj. Idar Sheshi është ai që shtohet fillimet të Bujarsefa, Islame dhe ky, dhe 11 nismëtarët. Këto është 14, ta dinë gjithë. Bërthama e pare djathë të Durrës. 11 nismëtarë dhe ne tre bëmi 14. Pastaj shpërtheu eksplozioni. Pra Idar Sheshi. Shqyri Mishketa, kur në ishan në jubë dhe dikush dhe të dëgjoj dhe të skuqet është i personi, kishte folur dhe i kishin thënur qa fletin atë këtë futëshim burë në vend, a e thë shumë ka thënë Islam Alikaj. Atere vjen Shqyri Mishketa, Dursak, kolegu im në gjimnazin e i Frashri, më vjen natën në shpi, 10 natës, më thretë ka poshtë, edhe dalën, shirë puna, më tha, filanin, tha, mos e ki shok, tha, po si është puna, këtu ka thamë për ty, që ta shqie ka radhen, e i një antar i bërës politike, jo, ta shqie ka radhen, sa di Bekteshi. Unë kam thënë, thamë, për nga e di, unë ta shqie ka i radhen, po si ki shok, pra ndë e falenderoj sot, sepse më mbrojti, i kështë bëti, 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 i kështë bëti,
Këto dy që jarroj, i përmenda këto dy, jam regu, të është i mesajji. Sa më dëgjuat, kam 53 vjetë, dhe 4 vjetë bëjmë 80. Punoj çdo ditë. Para dite punoj me student, shkruj libër, ma zite me maturantë. Dhe jam i ajurnuar me literaturën e kohës, në gjuhët kryesore, sepse, si shtash më parë, ato i kam studiuar, i kam mësuar me zel, me mundim, dhe ky ajurnim më bën mua që unë të dalë në gjera të reja. Dhe nga korriku, do të dalë me një libër për mësusit dhe matematikës në Shqipëri edhe në një shtetë tjetër, për të mësuar atyre trajtime të reja dhe zgjidhje të reja bashkohore, boll me metodat e vjetra, që janë mbushur librat tona dhe librat e shtetëve të tjera. Zotja Ligaj, të falenderoj sinqerisht për mendimet tuaja të për të vyera që dhatën të rezën tonë. Edhe unë ju falenderoj